Fjalën hyrëse do ta filloj në kuqiri I kësaj konferencë rajonale, zotëri Shef Havolli, dhe pastaj do të fillojmë me moderimin. Prandaj fjalën e kaloj zotëri Shef Havolli, drejtor I Agjencisë kundër korrupsionit në Kosovë. Faleminderit Veli, shkëlqësia juaj Hashimtaçi Presidenti I Republikës së Kosovës, e nderuara zonja Haxhiu, deputete dhe kryesuesi e Komisionit për Legjislacion, të nderuar drejtor, përfaqësues të agjencive kundër korrupsionit nga rajoni dhe ekspert ndërkombëtar, e nderuara zonja Apostolova, përfaqësuese speciale e Bashkimit Evropian, shkëlqësia juaj ambasadori I Zvicrës, ambasadori I Britanisë së Madhe, ambasadori I Italisë dhe gjithë ambasadorë të vendeve që janë prezent në këtë konferencë, të nderuar pjesëmarrës të institucioneve të Kosovës, të nderuar përfaqësues shoqërisë civile, media, të nderuar pjesëmarrës. Mirë se keni ardhur në konferencën rajonale të agjencive kundër korrupsionit në rajon. Të gjithë ju me prezencën tuaj keni treguar rëndësinë e kësaj konference dhe është shenjë e mirë e përkrahëse e agjencisë kundër korrupsionit këtu në Kosovë, në luftimin dhe parandalimin e krimit ekonomik, korrupsionit dhe forma tjera të krimit. Prandaj jeni të falendëruar për pjesëmarrje dhe pashtu me pranimin tuaj. Konferenca rajonale kundër korrupsion është konferencë dyditore dhe ka për qëllim të bashkojë udhëheqësit e institucioneve kundër korrupsion të Evropës juglindore, së bashku me institucionet përgjegjëse për krijimin e politikave kundër korrupsion. Ashtu konferenca ka bashkuar edhe ekspert ndërkombëtar rajonal, përfaqësues të organizatave jo qeveritare, shoqërinë civile dhe media. Kjo konferencë ka për synim të krijojë ura bashkëpunimi rajonal, shkëmbim të përvojave, suksese dhe sfidat e agjencive kundër korrupsion në rajon, në drejtim të hartimit dhe zbatimit të praktika më të mira kundër korrupsion. Konferenca do të përqendrohet kryesisht në temat që lidhen me procesin e Berlinit, zbatimet dhe sfidat rajonale në zbatimin e rekomandimeve të dalja nga samiti I Triestit dhe pashtu edhe nga samiti I Londrës. Siç janë parandalimi dhe luftimi I korrupsionit, deklarimi I pasurisë së asetet të zyrtarëve të lartë, çështja e konfliktit të interesit, transparenca dhe llogaridhënie, metodologjia e kontrollit të iniciacionit, monitorimi I fushës së prokurimit elektronik, strategjitë kombëtare dhe planet e veprimit, dhe pashtu në fund synohet që të arrihet një marrëveshje ndërkombëtare rajonale me qëllim të shkëmbimit edhe të informacione në fusha të ndryshme që lidhen me çështjet e deklarimit dhe prerjes së pasurisë. Gjatë kësaj konferencë dyditore do të diskutojmë dhe elaborojmë të gjitha këto tema me qëllim të realizimit të progresit dhe njëherët të forcohet edhe bashkëpunimi rajonal në zbatimin e politikave ndërkombëtare kundër korrupsion. Shkëmbim përvojash, shkëmbim informacioni dhe me të gjitha me theks veçantë është shkëmbimi I informacioneve që lidhen me pasuritë e zyrtarëve të lartë dhe pasuritë tjera. Prandaj, gjatë këtyre dy sesione ju ftoj që të jeni pjesë aktive në këtij debati. Edhe njëherë, ju faleminderit për mirëseardhje, faleminderit për prezencën tuaj, është vërtet nder dhe kënaqësi të kemi në nivel të tillë të përfaqësimit në nivel kombëtar dhe në nivel ndërkombëtar. Ju faleminderit edhe një herë, ju dëshiroj mirëseardhje dhe punë të mbarë dhe pashtu fjalën ja kaloj prap moderatorit Veli Hoti. Ju faleminderit. Faleminderit zotëri Havolli. Të gjithë ju tani më jeni të informuar që në kuadër të institucionit të presidentit të Kosovës ekziston Këshilli Kombëtar për luftimin kundër korrupsionit, dhe ka sot për të folur më shumë për politikat shtetërore të Kosovës, për çështjen e Kosovës ndaj luftimit të korrupsionit, fjalën e kalojmë presidentit të Kosovës, shkëlqësisë së tij, zoti Thasi. Faleminderit shumë, ju mëngjesi të gjithëve, të nderuar ambasadore Apostolova, të nderuar të gjithë ambasadorë, deputet, përfaqësues të sistemit të drejtësisë së Republikës së Kosovës, përfaqësues të shoqërisë civile, nderuar zoti Havolli, faleminderit shumë për organizimin e këtij takimi. Të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotërinj. Me lejonin e fillim të përshëndes organizimin e kësaj konference rajonale kundër
korrupsionit dhe të uroj që punimet e kësaj konference të arrijnë objektivat e para përcaktuara. Të nderuar të pranishëm, korrupsioni nuk është çështje specifike vetëm për Kosovën apo për vendet e rajonit. Fenomeni i korrupsionit është një sfidë në shkallë globale. Përveç pasojave që shkakton në zhvillimet politike dhe socio-ekonomike, dukuria e korrupsionit po ashtu shkakton pasoja në rrafshin e sigurisë. Prania e korrupsionit është në të gjitha shtetet qoftë ato të zhvilluara, ato në zhvillim, por edhe tek ato që janë të pazhvilluara apo në proces të tranzicionit, siç është edhe Kosova. Niveli dhe format e paraqitjes së korrupsionit janë të ndryshme. Andaj, bashkëpunimi i shteteve në këtë fushë është i domosdoshëm për arritjen e rezultateve në luftë kundër korrupsionit, krimit organizuar dhe gjitha dukurive tjera negative. Zonja dhe zotrinj, Republika Kosovës është shteti më i ri në rajon Evropë. Për gjatë 10 viteve shtet, Kosova ka marrë një sër veprimesh me qëllim të konsolidimit të sundimit të ligjit dhe në funksion të respektimit të rendit kushtetues. Rendi kushtetues i Republikës së Kosovës bazohet ndër të tjera në parimin e sundimit të ligjit. Shteti ligjor, shteti së drejtës dhe qeverisja fortë efektive e prije për të luftuar krimin organizuar dhe korrupsionin, e ushqen rritjen ekonomike të një vendi dhe ha perspektiva për të gjithë qytetarët. Në këtë drejtim, Republika Kosovës ka miratuar legjislacion përkatës për këtë fushë, duke krijuar dhe mekanizma institucional dhe ndër-institucional për këtë qëllim. Por kemi edhe sfida që ndërlidhen në zbatimin e legjislacionit dhe funksionimin e këtyre mekanizmave. Të nderuar të pranishëm, të arriturat e Republikës së Kosovës në fushën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar janë evidente dhe të vlerësuara edhe nga Bashkimi Evropian. Janë zgjedhur dhe akte ligjor që parandalojnë dhe sankcionojnë veprat e korrupsionit. Janë hartuar dokumentat e politikave, janë krijuar mekanizma për këtë qëllim dhe janë bërë hapa konkret në forcimin e sundimit të ligjit. Në mënyrë graduale është rritur numri i gjyqtarëve dhe prokurorëve. Janë ngritur kapacitetet e institucionit të zbatimit të ligjit, si dhe është shtuar buxheti për institucionet të sundimit të ligjit. Si nevojë e kohës, legjislacioni i fushës kundër korrupsionit në vazhdimsi plotësohet me qëllim të forcimit të sundimit të ligjit. Legjislacioni i Kosovës është në pajtim me atë të Bashkimit Evropian. Zonja dhe zotrinj, Republika e Kosovës në mënyrë të vazhdueshme ka shënuar progres në luftën ndaj dukurisë së korrupsionit dhe krimit organizuar. Sigurisht që gjithnjë ekziston mundësia që të bëhet edhe më shumë në forcimin e sundimit të ligjit dhe të punohet me profesionalizëm. Ne e dimë se lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit nuk është e lehtë, nuk është e shkurtër, por ne jemi të vendosur që të ecim përpara. Sfidat duhet të kalojmë me profesionalizëm dhe përkushtim të vendosmëri, duke bashkëpunuar dhe shkëmbyer përvoja me vendet të rajonit dhe me gjërë. Të nderuar të pranishëm, nga diskutimi që do të keni këtu, pres të identifikoni sfidat rajonale kundër korrupsionit, mundësitë e bashkëpunimit, por edhe hapat për të kaluar sfidat e identifikuara. Prandaj, mirëpres rekomandimet që do të dalin nga puna juaj në këtë konferencë. Rekomandimet e juaj mirëpres edhe për shkakun që kanë paralajmëruar shikimin funksionar të Këshillit Kombëtar kundër korrupsionit, i cili është një trup koordinues në llogjesin e presidentit. E kërcënojmë dinamizëm dhe avancim të punës së tij dhe në funksion të garantimit të funksionimit kushtetues të institucioneve. Për këtë arsye, shfrytëzoj edhe këtë konferencë që drejtohem gjithë përfaqësuesve të veçantë ndërkombëtar, që të punojmë bashkërisht që Kosova të antarësohet në Interpol
në asamblejën e përgjithshme që do të mbahet gjatë nëntorit, në mënyrë që të krijohen kushtet e favorshme, të barabarta dhe përshtatshme edhe Kosovës që të ketë një përgjegjësi të plot në punën e Interpol, këmbimin e informatave, anëtarësimi i Kosovës në Interpol do të sjellte dobi jo vetëm për Kosovën, por edhe për rajonin. Në anëtarësimin e Kosovës në Interpol do jemi fitues gjithë, por do jemi humbes njerëzit e korrupsionit, të krimit organizuar, të kriminalitetit në Kosovë dhe në rajon e me gjerë, prandaj pres një mbështetje prej gjithëve, një mbështetje jo vetëm pasive, por një mbështetje aktive me gjithë miqtë dhe partnerët e tjerë ndërkombëtar që Kosova të kalon dhe të fiton të drejtën të jetë pjesë e Interpolit në konferencë që do të mbahet në javën e 3 të nëntorit në Dubai. Gjithmonë duke falendëruar për mbështetjen e vazhdueshme që keni dhënë. Dhe krejt në fond përsëri, siç e përsërisim shpesh, ftoj gjithë që më të vërtet jenë të përgjegjshëm, të jenë në krye të përgjegjësive institucionale apo politike që kanë veçantinë e Kosovë, që të dhënë hapësirë sistemit të drejtësisë për punë, për profesionalizëm dhe të ikin çdo pretendimi për ndikim politik tek institucionet e drejtësisë, qoftë tek prokuroria, qoftë në sistemin gjyqësor. Shembull eklatant është çështja e veteranëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ne gjithë duhet të inkurajojmë sistemin e drejtësisë se kësaj çështje të shkojë deri në fund me një transparencë dhe përgjegjësi të plotë. E vërteta është mëse e qartë, nuk ka pasur më shumë se 12.000-15.000 njerëz me apo luftëtarë me armë dhe uniformë, ndërsa të tjera të gjitha janë vetëm mashtrime. Për këtë arsye, këtij mashtrimi të madh me humbje të madhe të buxhetit të Republikës së Kosovës do të shkohet deri në fund përmes drejtësisë dhe jo kërcënimeve apo presionit politik të kujt do qoftë që vi. Për çdo barësi të institucionit apo të diskutime në parlament apo jashtë parlamentit. Ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë presidenti i Kosovës. Ju njoftojmë që të pjesëmarrësit e konferencës rajonale për qëllim ka që në fund të konferencës dy ditore të del me të gjitha përfundimet ose konkluzionet e konferencës në mënyrë që aty të jenë të adresuara të gjitha sfidat dhe si të kalojmë sfidat këto institucione të luftimit dhe parandalimit të korrupsionit. Po ashtu, nga protokolli i presidentit jemi njoftuar që presidenti tha që duhet merr pjesë në aktivitete të ndryshme, sidoqoftë po vazhdo. Atëherë shkojmë në folësin e radhës, siç e dini, Agjencia kundër korrupsionit si institucion i pavarur i raporton Kuvendit të Kosovës, konkretisht Komisionit për Legjislacion, prandaj për të folur më shumë për rolin e Komisionit, për çastin, për pikpamjet e saj Kashi i luftimit korrupsionit, fjalën ja kaloj kryesuesës së Komisionit për Legjislacion, mandatet dhe mbikëqyrjet e Agjencisë kundër korrupsionit, zonës Albelena Haxhiu. Faleminderit Veli. Nderuari zoti Havolli, drejtori i Agjencionit kundër korrupsionit, nderuara zonja Apostolova, të nderuar ambasador, të nderuar përfaqësues të agjencive rajonale kundër korrupsionit, të nderuar përfaqësues të institucioneve të Republikës së Kosovës, përfaqësues të shoqërisë civile dhe mediave. Së pari, në emër të Komisionit për Legjislacion, unë përgëzoj Agjencionin kundër korrupsionit për organizimin e kësaj konference rajonale. Në këtë drejtim lejoni që ju falenderoj edhe për ftesën për qenë paneliste në hapjen e kësaj konference. Dhe natyrisht unë sot s'do të flas lidhur me problemet që kemi me krimin organizuar dhe korrupsionin, dhe as me problemet që kemi me sistemin e drejtësisë për shkak të natyrës të kësaj konference. Pasur parasysh që Kosova është republikë parlamentare, edhe roli i Kuvendit të Republikës Kosovës dhe po ashtu komisioneve parlamentare është shumë i rëndësishëm. Në këtë kuptim, komisioni të cilin e drejtoj unë është ndër komisionet më të rëndësishme të Kuvendit të Republikës dhe në këtë legjislaturë udhëhiqet nga opozita, që besoj është gjë e mirë për demokracinë. Përveç përgjegjësive që kemi për shqyrtim të projekt ligjeve dhe dokumenteve tjera me cilat ngarkohemi, njëra ndër përgjegjësitë tona është edhe mbikëqyrja e Agjencionit kundër korrupsionit.
Dhe për këtë ne kemi formuar edhe një grup punus për brenda komisionit që merret vetëm me mbikëqyrjen e Agjencionit kundër korrupsionit. Mënyra e ushtrimit mbikëqyrjes është e ngjashme sikurse edhe në vendet që ju përfaqësoni. Ne kemi pasur raste të shumta që takohemi edhe me kuvendet e shteteve që ju përfaqësoni, prandaj pak a shumë është e ngjashme sikurse edhe në Kosovë. Pra Agjencioni kundër korrupsionit një herë në vit, por po ashtu me kërkesë të Komisionit për Legjislacion, sa herë është e nevojshme, raporton në komision, por po ashtu besoj që kemi luajtur një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në shqyrtimin dhe amendamentimin e ligjeve që lidhen direkt me punën e Agjencionit kundër korrupsionit. Madje një ndër komisionet që bën më shumë të amendamente në projekt ligje konsiderohet që është Komisioni për Legjislacion. Aktualisht ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me Agjencionin kundër korrupsionit, për dallim prej viteve të kaluara që ka qenë më problem bashkëpunimi ndërmjet kuvendit dhe Agjencionit kundër korrupsionit. Megjithatë, kërkojmë gjithnjë më shumë punë nga ky institucion, shpesh e kritikojmë, por kritika besoj që i ndihmon secilit institucion, në këtë rast edhe Agjencionit kundër korrupsionit, por po ashtu duhet bëjmë më shumë edhe si komision, pavarësisht ngarkesave që mund t'i kemi për brenda. Unë jam njoftuar për gjitha angazhimet dhe takimet që ka pasur Agjencia dhe Kosova në përgjithësi në lidhje me aktivitetet në procesin e Berlinit, samitit Triestës, samiti Londrës dhe po ashtu jam njoftuar lidhur me zotimet të cilat janë dhënë në këto samite. Në këtë kontekst, pres nga Qeveria e Republikës Kosovës që të realizoj të gjitha zotimet e marra nga këto takime dhe konsideroj që këto takime, këto zotime në fakt i ndihmojnë transparencës, llogaridhënies dhe kontributit për gjithë qytetarët e Kosovës dhe institucionet në përgjithësi. Në emër të komisionit kërkoj nga Agjencia kundër korrupsionit që të vazhdojnë në punën në drejtim parandalimit dhe luftimit korrupsionit dhe të kryej me përpikmëri mandatin konform bazës ligjore. Sa i përket pakos ligjore, duhet vetëm disa sqarime t'i bëj në këtë drejtim. Tash së fundi është arritur një progres, si për shembull me miratimin e ligjit për parandalimin e konfliktit të interesit në ushtrimin e funksionit publik. E vetmja që nuk është adresuar ende ka të bëjë me vendet e punës që mbajnë një zyrtar. Ta zëm sot në Kosovë ka shumë zyrtar që mbajnë 2, 3, 4, 5, madje edhe 6 vende pune. Prandaj unë inkurajoj që edhe sot të diskutoni për këtë, të gjeni mundësinë e diskutimit, unë kam parë edhe agjendën, por është e rëndësishme që kjo të adresohet. Po ashtu në muajin korrik të këtij viti ka kaluar në parim projekt ligji për sinjalizuesit. Mendoj që është një draft shumë më i avancuar se sa ligji që kemi tani në fuqi, i cili nuk ka gjetur zbatim dhe ka pasur probleme, madje ka qenë edhe dekurajues për qytetarët. Disi unë vazhdoj të jem kritike e shqyrtimit projekt ligjit me procedura të përshpejtuara. Kjo zakonisht bëhet me arsyetimin se po kërkohet për shkak të integrimeve në Bashkimin Evropian, nevojës së harmonizimit ligjeve me aki komuniter, por zakonisht ka rezultuar që ligjet e shqyrtuara shpejt pastaj kanë mbetur të pazbatueshme. Po ashtu jemi në pritje edhe të disa projekt ligjeve, projekt ligjit për Agjencinë kundër korrupsionit dhe projekt ligjit për deklarimin e pasurisë. Të dyja këto, për aq sa jam informuar me draftet e tyre, fuqizojnë më tej rolin e agjencisë në aspektin e hetimeve administrative dhe zgjerimin e listës së zyrtarëve të lartë publik, sidomos pozicioneve të ndjeshme, të cilët janë të obliguar të deklarojnë pasurinë. Me që jemi këtu, duhet të theksoj faktin që për mua është shumë i rëndësishëm ndryshimi që do të vije me ligjin, me projekt ligjin në fakt për Agjencionin kundër korrupsionit, ku këtij institucioni i jepet po ashtu mandat për vlerësim të rreziqeve të korrupsionit në projekt ligjet e draftuara, qoftë nga qeveria apo nga subjekte tjera që një Kushtetuta e Republikës Kosovës. Prandaj agjencia do të ketë përkrahjen e plotë për fillimin e implementimit të praktikës së Korres Jugore. Ne kemi qenë bashkërisht atje, kemi marrë përvojën më të mirë atje dhe besoj që kjo duhet të implementohet sa më parë. Konsideroj që si shtet kemi nevojë për praktikat më të mira rajonale dhe ndërkombëtare dhe organizimi një konference të tillë ka qenë jashtëzakonisht i nevojshëm. Në cilësinë e kryesuesës komisionit shpreh përkrahjen e agjencisë në antarësimin në mekanizmat ndërkombëtar në mënyrë që edhe ne të kontribuojmë në luftimin e krimeve ekonomike transatlantike. Një problem që ka Kosova dhe mbetet ende i pa adresuar është mospasja e informacioneve për pasuritë jashtë vendit të zyrtarëve të lartë. Për shembull jashtë Kosovës, ka shumë zyrtarë në Kosovë që të paktën mendohet që kanë pasuri jashtë vendit,
por që mungesa e bashkëpunimit ndërmjet institucioneve si motra ka rezultuar që të mos kemi informacione, gjithësisht agjencionit mos ketë informacione për këto pasuri. Prandaj ju inkurajoj të diskutoni edhe për këtë, që të gjeni mundësinë e bashkëpunimit për verifikim dhe dhënë informacioneve për pasurit jashtë vendit, të cilët zyrtarët e lartë nuk i kanë të deklaruara në deklarimet e tyre të pasurisë. Në fund, falenderoj gjithë pjesëmarrësit në këtë konferencë dhe pres që të gjitha diskutimet kontribojnë në shkëmbimin e përvojave dhe në forcimin e bashkëpunimit të krijuar deri më tani. Edhe një herë në emër të komisionit ju falenderoj dhe shpresoj që do të kaloni mirë gjatë këtyre 2 ditëve. Faleminderit. Ju falenderoj shumë zona Haxhiu. Nderuar të pranishëm, siç e dini, institucionet ndërkombëtare dhe organizatat ndërkombëtare kanë dhënë një rol të rëndësishëm në përkrahjen e institucioneve vendore se përket ngritjes kapaciteteve e artimit kolonizës ligjore. Prandaj tani kemi radhën për donatorët kryesorë të institucioneve të Republikës Kosovës për të folur më shumë edhe për projektin që është në kuadër të Bashkimit Evropian dhe Këshillit të Evropës për luftimin e krimit ekonomik dhe po ashtu për të folur për se si gjendet Kosova tashi antarësimit të Bashkimit Evropian. Fjalën ja kaloj përfaqësuese speciale të Bashkimit Evropian, zonës Natalia Apostolova. Honorable President, Mr. Drejtpërdrejt, Excellencies, heads of anti-corruption agencies in the region, ladies and gentlemen. It is my pleasure to present today's event focused on discussing the most burning phenomena in the region, corruption, and enhancing regional cooperation in the fight against it. Firstly, allow me to congratulate and thank the Anti-Corruption Agency of Kosovo for taking the initiative in organizing the second regional conference on this very important subject. Corruption halts progress, undermines the democratic institutions, the economic growth and political decision-making processes. The EU has always been and will remain vocal about the importance of building corruption-free society. Achieving this goal, however, is not possible without enhancing both internal fight and regional cooperation. It is not possible either without the active involvement of all relevant actors in the society, such as judiciary, anti-corruption agencies, law enforcement institutions, as well as citizens themselves. It is also important to ensure that relevant and high-standard legislation is in place and effective mechanisms of internal control are established. Let me recall here the 2018 Western Balkan Enlargement Strategy that confirms the European future of the region and sees the countries there as integral part of the EU family in the future. At the same time, however, the strategy recognizes that the countries in the region, and I'm quoting, show clear elements of state capture, including links with organized crime and corruption at all levels of government and administration, as well as a strong enlargement of public and private interests. Therefore, the fight against corruption remains a key priority for the EU in the whole region. I would also like to use this opportunity to recall Kosovo's obligation in combating corruption. The EU, through 2018 country report, as well as the SAA European Reform Agenda and visa liberalization process, has recommended Kosovo to take robust steps in fighting this phenomenon as one of the preconditions on its path of the EU integration. Despite moderate achievements that Kosovo has reached at the legislative level in fight against corruption by passing the legislation on prevention of conflict of interest and on state prosecutor, there is still room for improvement in this area. Further legislative actions are necessary, such as the adoption of law on anti-corruption agency, law on declaration of assets in high public officials, law on whistleblowers, the legislation for mandatory suspension and removal of public officials indicted and convicted for corruption, the new law on extended powers of confiscation, as well as the new criminal code and criminal procedure code. Kosovo is yet to show concrete results in fighting this systematic disease
through the development and resolution of concrete criminal cases by its courts and prosecutions. The EU provides Kosovo institutions with a systematic support in the fight against corruption through different projects and initiatives aiming at strengthening the legal and institutional framework and aligning it with highest EU standards. In the framework of the Project Against Economic Crime, the Council of Europe experts are drafting a comprehensive assessment on corruption in Kosovo. The assessment will be finalized during this year, and I am confident that Kosovo institutions will take seriously into account the recommendations highlighted in this document. And finally, I would like to emphasize that the Anti-Corruption Agency of Kosovo is one of our closest partners, and that our office remains committed to assist the agency and its director in its daily work. I wish you fruitful discussion during these 2 days. Thank you for your attention. Faleminderit shumë Sonja Apostolova. Ambasada e Zvicrës së bashku me ambasadën e Danimarkës janë një ndër sponsorit kryesorë ose përkasit kryesor financiar të një prej projekteve më të mëdha në luftimin e korrupsionit, është projekti SAEK. Prandaj fjalën ja halej ambasadorit të Zvicrës, zotëri Jean Hubert Lebet, për ta filluar ose për ta bërë një fjalë hyrëse. Thank you very much. Mr. President, Madam Chairperson of Legislative Committee, dear fellow speakers, dear colleague ambassadors, dear representatives of EU institutions and representatives of other countries of the region here, ladies and gentlemen. It's my pleasure to be with you today for the launch of this regional conference of anti-corruption agencies' achievements, challenges and the way forward. And compliments to the organization of this regional conference, because as mentioned before, it cannot be this corruption cannot be dealt with just nation by nation. Switzerland, in partnership, as you mentioned it, Switzerland in partnership with the Danish International Development Agency, we are proud sponsors of the support to anti-corruption efforts in Kosovo project implemented by UNDP. And thank you very much to the head of UNDP for the excellent job we did here all together. To be short, we all know that corruption is bad, that corruptors and corrupted are delinquents who deserve to be punished, that corruption distorts political and economic decision, damaging rule of law, and finally being detrimental to citizens. We all know that and we agree on that. We also have to recognize that years of statements by local authorities and international partners didn't really impact on reducing corruption. Why is that? I see there are two main reasons. The first one is an environment inductive to corruption, including, for example, inadequate legislation. And you mentioned it, that we need an adequate legislation in order to work there. Poor qualification of civil servants, insufficient salaries of the public sector, misuse of strong solidarities, family, clan, party, etc. It's a phenomenon we know very well in the Balkan and in other parts of the world. So the authorities of the region, with our backing, should support any steps in order to change this environment. The second one is related to the lack of clear, effective, strong support to police, prosecutor and judges in order to guarantee them independence and safety while inquiring, incriminating and condemning people involved in corruption and abuse of power. Intimidation and other actions is too often present in this fight against corruption, which is impeding these actors to work freely. Citizens don't need other words condemning corruption, but deserve results as strong evidences of an effective fight against corruption.
Citizens accept the top political leadership to demonstrate this support and this political will, and to demonstrate it concretely. And when a general prosecutor or policemen or judges are put under strong attacks through media and so on, we expect the political leadership to take the defense of these people, showing clearly that they support their action. Without this support, any laws or strategies will be useless, and impunity will continue to prevail. All this will take time and will be painful, but other countries started this process, and we saw spectacular progresses in the region. I was in Romania when they started actions there, and we know that this process is a continued process because it can register setbacks, which are very sad. Said that, I'm not saying that all politicians and high officials are corrupt. Most people entering public service do this for the good of the people and to improve lives of their citizens. It is important to protect and safeguard the reputation of honest officials by maintaining an anti-corruption system by which the bad apples get weeded out. In this context, I am following and I'm very interested on the ongoing vetting process in Albania, which is quite an interesting exercise. So I look forward to and anticipate progress in fight against corruption with Switzerland's support through UNDP, SAIC and other projects, and I wish you successful works here. Thank you very much. Faleminderit shumë, zoti ambasador. Të gjithë ju keni dëgjuar për summitin e Londrës dhe për zotimet të cilat I ka marrë qeveria e Kosovës në parandalimin dhe luftimin e korrupsionit. Gjitha këto zotime janë punuar në bashkëpunim me ekspertë dhe ambasadën e Mbretërisë së Bashkuar në Kosovë. Prandaj për të folur më tepër për këtë, fjalën e kaloj ambasadorit të Mbretërisë së Bashkuar, zotëri Rory O'Connell. Faleminderit Veli. Ndëruar President Thaçi, ndëruar zoni Haxhiu, ndëruar drejtor Havoli, të ndëruar ambasador, të ndëruar pjesëmarrës. Sot është ditë e bukur për të luftuar korrupsionin. Kam kënaqësi që jem sot këtu dhe të mbështes këtë iniciativë rajonale të agjencive antikorrupsionit. Është kënaqësi edhe më e madhe që kjo konferencë po organizohet për herë të parë në Kosovë. Ju uroj për iniciativën. Lufta kundër korrupsionit nuk është diçka e re dhe nuk është vetëm problem rajonal. Problemi korrupsioni është dukuri I cili është e shfaqur në të gjithë globin dhe ka prekur shumë vende. Sigurisht, disa më shumë, disa më pak. Por korrupsioni jo vetëm që po zvogëlon mirëqenien dhe prosperitetin, por në njëjtin kohë është shndërruar në financues të krimit të organizuar dhe rrethave terroriste në botë. Dhe ky është tani në problem dhe kërcënim serioz global. E vërtet se pushtetarët sot janë shumë të ekspozuar ndaj korrupsionit, por vetëm ata me integritet të fortë, ata që janë të përkushtuar për ardhmërinë e vendet të tyre, mund të mbesen të paprekur dhe rezistojnë këtij fenomeni. Pikërisht, këta pushtetarë duhet të jenë shembull model për të rinjt dhe duhet të quhen heroin të ditëve të sotme. Duke folur në këtë konferencë, më duhet të përmend këtu summitin antikorrupsion të mbajtur në maj të vitit 2016 në Londër, ku morën pjesë liderë botëror me qëllim të bashkërendimit të veprimeve globale për të ekspozuar, denuar dhe larguar korrupsionin nga të gjithë sferat e jetës. Ky summit kishte për qëllim një përgjigje të hekurt globale kundër korrupsionit, si dhe arritjen e një patueshmërie për aksionet që duhet ndërmarrë në luftën kundër korrupsionit. Pikërisht, diçka që I duhet edhe rajonit të Ballkanit. E them këtë sepse fatkeqësisht shtetet e Ballkanit nuk kanë qëndruar imune ndaj kësaj dukurie. I gjithë rajoni përballet me efektet negative të cilët I prodhon korrupsioni. Mirë po, fatpartësisht, edhe shtetet e Ballkanit kanë treguar vullnet të mirë për luftuar këtë dukuri.
Këtë ka dëshmuar së fundmi edhe në summitin e vendeve të Ballkanit Perëndimor të mbajtur në Londër në korrik të këtij viti. Në këtë summit, qeveritë e shteteve të Ballkanit kanë nënshkruar një listë të zotimeve për të luftuar korrupsionin, të cilët zotime do të ndihmojnë në përmirësimin e jetës dhe mirëqenies së qytetarëve të saj. Dhe sigurisht se këto zotime duhet të zënë vend prioritar në agjendat qeveritare. Është një rëndësie vitale që zotimet mos të mbesen vetëm në copë letre, por të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor të ndërmarrin hapa konkret për zbatimin e këtyre zotimeve. Qeveria britanike do të përcjellë me kujdes zbatimin e zotimeve të summitit të Londrës dhe sigurisht se përmes projekteve konkrete do të ofrojë ndihmën e saj qeverive të vendeve Ballkanit. Dhe i pajtohem plotësisht me kolegën tim, ambasadori i Zvicrës. Duhet përkrahje politike dhe Britania ishte shumë e shqetësuar për kërcënime kundër prokurimeve javë të fundit. Mirëpres përkrahjen sot nga presidenti për punën e prokurorëve. Por edhe gjyqtarët kanë përgjegjësitë e tyre. Qytetaria aktive dhe e përgjegjshme është një prej mjeteve për të zbuluar dhe ekspozuar korrupsionin. Dhe në fund sigurisht janë votat e qytetarëve, ato që duhet të ndëshkojnë lideret me një të kaluar korruptive. Pra lufta kundër korrupsionit nuk duhet të mbetet gjithashtu mbyllur brenda kufinëve të njërit ose tjetrit shtet. Shtetet duhet të jenë të bashkuara dhe të vendosura të luftojnë korrupsionin. Prandaj është bashkëpunimi ndër Rajonale nuk është vetëm dëshirë, por është nevojë dhe diçka për të cilën duhet të veprohet edhe jo vetëm të flitet. Le të shërbej kjo konferencë si përgjigje rajonale korrupsionit. Por gjithashtu, unë kam dëgjuar thirrje e presidentit edhe qeverisë për përkrahjen e anëtarësimit e Kosovës në Interpol. Ne, si Britania, e përkrahim fuqimisht, sepse anëtarësimi i Kosovës në Interpol do të ishte në intereset të gjithëve. Sharosja e korrupsionit është i pamundur për zvogëlimin e saj dhe hapësirëve për korrupsion duhet të jenë objektive të përbashkëta mes qeverive dhe qytetarëve të vendeve tuaja. Prandaj më lejoni t'ju uroj edhe një herë për këtë iniciativë. Ju falenderoj. Faleminderit shumë zoti ambasador. Si jeni të ftuar, UNDP-ja është një prej institucioneve të cilat ka organizuar shumë konferenca, trajnime, workshope, ka përkrahur shumë vizita sëdëmore për gjitha institucionet e zbatimit ligjit, por edhe ato të luftimit korrupsionit, ka angazhuar dhe vazhdon të angazhoj ekspertë vendorë të ndërkombëtar, të cilët i ndihmojnë këto institucione vendore për të folur më shumë për UNDP-n dhe për çastin e saj. Fjalën e ja kaloj Sonjës Ulrika Richardson, e cila është koordinatore e Kombeve të Bashkuara në Kosovë. Your Excellency, President Thaci, Chairwoman Hashu, Mr. Havoli, Excellencies, members of the table, Excellencies, ambassadors, heads and officials of anti-corruption agencies in the region, ladies and gentlemen. It is indeed a great honor and pleasure for me to be here on behalf of UNDP and this as the United Nations Development Coordinator here in Kosovo. And I would like from the onset congratulate the host of today's event, the Kosovo Anti-Corruption Agency, and our international partners, Switzerland and Denmark, with whom we are working very closely. Reducing corruption is at the heart of global, regional and national agendas, both within the EU as well as the United Nations. And in recognition of the necessity to fight corruption and its impact on peace and development, the United Nations have put anti-corruption at the center of the Global Agenda 2030 for Sustainable Development. And as such, we work very closely with partners in the region and beyond. No country is immune to corruption, and the detrimental effects of corruption are not contained neatly within the borders of any country. Often negative consequences are felt most acutely in the immediate neighborhood, be it in the form of smuggling, of economic immigration, illegal trade, human trafficking and migrant smuggling, but also destabilized security
and compromising of the integrity of financial systems through the placement of illicit funds in neighboring jurisdictions. These are serious issues that greatly harm every country individually and collectively, and pose a threat to individual countries, but also the region and the world as a whole. And faced with such threats at home, it's not always easy to step back and look at the bigger picture, to allocate scarce time and resources for assisting neighboring jurisdictions in the fight against corruption. This is why a regional conference of anti-corruption bodies should be applauded, and all efforts to enhance cooperation must be supported. Hence, we are very pleased and very proud to have been able to support this event taking place. We know that criminals, corrupt officials, are not hindered by borders in their pursuit of hiding and disguising ill-gotten gains. It is therefore imperative that anti-corruption officials share information with one another to aid investigations into corruption, regardless of the origin of the crime or nationality of the suspect. To give an example, the ongoing work of the Austrian Ministry of Foreign Affairs and the Regional Anti-Corruption Initiative to draft an international treaty on exchange of data for the verification of asset declarations is an exceptional forward-looking effort to institutionalize mechanisms for exchanging information on public official assets hidden in other jurisdictions. Hence, I strongly urge everyone to consider signing and ratifying it to help create a system for easing the sharing of information on investigations into corruption, and in this way, anti-corruption authorities can put into practice the good intentions of working together on a regional and global level to combat corruption. 15 years ago, the landmark United Nations Convention Against Corruption, the UNCAC, was adopted. It introduced novel concepts on assets recovery, transparency in public procurement, assets and income declarations of public officials, and anti-money laundering measures for politically exposed persons. These are now obligations for everyone and constitute the very foundation of a functioning anti-corruption system. Because at the end of the day, we all have an interest to fight corruption, to working together for economic and social justice, and a more honourable present and prosperous future for all. But no matter how well laws are written or strong institutions are within any single country, with assistance from neighbours, corrupt officials, the illicit funds will continue to evade detection. This is why we must work together to improve international and regional cooperation. Every jurisdiction in this region has undergone challenges, but also has achieved notable success. But much more is needed. Political will that goes beyond rhetoric is a must, but also strengthening technical competencies. This is why, again, we applaud the present opportunity for anti-corruption officials to share their experience, to discuss what could have been done differently, how hurdles were overcome, and what approaches were successful and could be replicated elsewhere. Before I conclude, I would like to again underline the need to accelerate the fight against corruption. We know, and it is clear, how corruption distracts valuable financial resources that could have been invested in social services, better healthcare, better education for our children, and how it erodes confidence in business and hence deters investment, both domestic and international. But it's also clear that it's a threat to democracy because it erodes the confidence in public administration, erodes the confidence and the trust in rule of law, and the citizens' confidence in political leadership. And this, in turn, is a threat to social cohesion, a threat to society building, and at the end, a threat to democracy. And for our region that comes out of war and conflict, fighting corruption should be at the heart and at the very top of any political agenda, as it is so intimately connected to the region's future, welfare, and peace. Therefore, I call on you, the participants here today, to use this opportunity to the fullest to strengthen this combat to fight corruption at all levels, share good practices, how to build the capacity of national anti-corruption institutions, and to best push for anti-corruption efforts to remain high on the political agenda. Ultimately, we all work with the common aim of improving people's lives.
I would like to finish by quoting the Secretary General of the United Nations, Antonio Guterres, who said, "Corruption affects developed and developing countries alike, and complicity knows no borders. Those who can least afford corruption suffer the most. It cripples economic development, stifles entrepreneurship and deters investment. Society cannot function equitably and efficiently when public officials, from doctors to police, judges and politicians, enrich themselves rather than perform their duties with integrity." Thank you very much for your attention. Faleminderit, Zona Richardson. Now, për ta përmbyllur fjalimet hyrëse në mënyrën më të mirë të mundshme, fjalën do t'ia kalojmë përfaqësuesit të ambasadës, e cila kanë kontribuar shumë në pjesëmarrjen e Kosovës në samitin e Triestës në vitin 2017, po ashtu kanë ndihmuar që të kemi takime bilaterale me përfaqësuesit e autoritetit italian kundër korrupsionit, dhe të njëjtën kohë ka bërë të mundur që ne në Kosovë të kemi përvojën e ndarë nga eksperti e kryesor i autoritetit italian. Prandaj, për të folur më shumë për bashkëpunimin Kosovë-Itali dhe institucionet kosovare dhe italiane, fjalën ja kaloj ambasadorit të Italisë, zotëri Pier Cristoforo Sardi. Thank you, Mr. Roti. Your Excellency, President of the Republic of Kosovo, Taci, Mrs. Agiu, Chairperson of the Kosovo Assembly Legislation Committee, Ambassador Apostolova, distinguished colleagues and fellow speakers, Mr. Ravolli, Director of the Kosovo Anti-Corruption Agency, distinguished participants, ladies and gentlemen. Speaking after so many distinguished panelists in this in this opening session of the Regional Conference of Anti-Corruption Agencies, gives me the privilege to say that I can share most of what has been already expressed here today. And furthermore, my colleague Luca Trifone from Rome will address the audience in the first panel, presenting the Italian experience in dealing with the issue, also at regional level, from the perspective of the initiative Italy has launched within the Berlin Process framework during our chairmanship, with a dedicated meeting held at the Trieste Summit in July 2017, when delegates from Kosovo were also present. My country, as the moderator said before, supports the fight against corruption. We have been organizing training workshops on this issue in Italy, and before the end of the year, in the coming weeks, there will be also training workshops here in Pristina that we are going to organize as OSCE chairmanship with the help and the support of the OSCE mission to Kosovo. Let me say that the fight against corruption falls within the wider fight against organized crime, and it's a part of the overall effort to reinforce, implement, and where is necessary, enforce the rule of law. No wonder, thus, that Ambassador Apostolova has highlighted before, fight against corruption is an integral part of the acquis communautaire, and is furthermore one of the key features upon which both the performance, the results, and the determination and capacity to deliver by candidate and potential candidate countries such as Kosovo has been and will be measured against. In that respect, it has been said by the previous speaker that corruption is a serious criminal offense, as provided for by the Penal Code, by international agreements and by international law. So allow me to spend some more words on the wider implication and economic costs of corruption, since corruption is not just a serious criminal offense, as I said before. Corruption not only diverts both from the public and governmental sector and from the private one large funding and resources that could be used for more useful public purposes or legal goals. Corruption entails also the disruption of social fabric, as it was put forward before, since corruption rewards those who violate the rules instead of rewarding people respectful of norms, of legal frameworks, as well as ethical and market economy rules. So, aside from the essential and very important legal and criminal aspect of corruption, there are many social and economic issues that are strictly linked to and spilling from corruption. Legal, judicial and criminal aspects are well known, understood and perceived. However, social aspects may be
more subtle, but more pervasive too. They imply a distortion in the perception of corruption or of corrupted and corruptive behaviors, conducive to their acceptance as a part of the game or as a normal benefit for those who are in position to take decision or, generally speaking, hold administrative political posts at any level. Fighting against the social effect of corruption requires a long-standing effort, first and foremost in terms of awareness raising. As a matter of fact, the public opinion should be convinced that corruption is not the engine oil lubricating the system, that is not a device or a practice aimed at allowing the whole machinery to work more smoothly and rapidly. Besides, it has a lot of harmful economic effect of corruption, since it diverts both from the public and governmental sector and from the private one large funding that could be used for other and more useful public purposes or legal goals. There are direct and indirect effects of economic effect of corruption. Direct effects are self-evident insofar corruption actually diverts resources that could be otherwise be used effectively, either in favor of the community or to implement more productive investment, aimed, for example, at raising the system competitiveness and employment in some areas. And unluckily, it is a phenomenon quite well known in the region. Negative effects can also be indirect. This happens when there is no direct biasing effect, not a direct economic loss. Nevertheless, further positive effects are prevented and hindered by corruption. This is the case, for instance, when foreign investors decide to invest somewhere else, having assessed that coming in Kosovo is not the best case option, since a high degree of corruption is perceived, thus overlapping and prevailing over the various pros that this country has to attract investors from abroad. All in all, to keep it short, and fight against corruption, transparency is an essential tool, since it can contribute to dissolving the shadowy areas in norms implementation and in resources management that can easily become fertile grounds for corruption. Modern state-of-the-art tools are needed in this sector, since corruption implies a direct drainage of resources, but it also requires a continuous effort in awareness raising. So, to conclude, I would say that that events and workshop or conferences like today's conference are very important because they can allow a sharing of experience and also an understanding that there are also international links and international spillovers regarding corruption. So, wishing all the participants a fruitful discussion in these 2 days, and that could be conducive to further awareness, to further effort, and to further results in fighting against corruption. I wish you a fruitful discussion. Thank you. Faleminderit shumë zotëri ambasador. Me këtë ne kemi përfundu fjalimet hyrëse, prandaj falenderojmë gjithë panelistët për prezencën e tyre, për përkrahjen e treguar dhe ju sigurojmë që në fund të konferencës 2 ditore do t'i dërgojmë të gjitha konkluzionet dhe rekomandimet të cilat dalin si rezultat i punës së përbashkët në këtë konferencë. Tani do ta kemi 3 deri në 5 minuta pauzë derisa të rregullojmë edhe slajdet, po të njëjtën kohë të japim edhe kohë panelistëve kryesorë të cilët nuk mund të jenë në pjesë të tjera. Ju falenderoj. Thank you.